Raporti me hetime 3 javore u miratua sot një zëri nga Komisioni Hetimor Parlamentar dhe brenda një jave pritet të kaloj për shqyrtim dhe votim në parlament. Duke cituar një seri nenes të kushtetutës, Komisioni tha se gjeti tek qëndrimet e presidentit shkelje të rënda që kanë bëjnë me rolin e ti si përfaqësuesi unitetit kombëtar, pa anshmërinë e ti politike mbi rrezikimin e marrëdhënieve Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Shqipërinë, duke sulmuar ambasadoren amerikane dhe shumicën socialiste, duke u përfshirë drejt për drejt në fushatën zgjedhore dhe duke nxitur dhunë dhe përçarje me shoqërisë. Në raport thuhet se presidenti ka përdorur thirrje luftarake, vetgjyqësie, ka nxitur dhunën duke shkelur pahansinë e tij në shërbim të opozitës. Komisioni theksoi se presidenti ka rol ekuilibrues në jetën politike të vendit, pa u përfshirë në garat partijake, pa mbështetur njërin krah dhe as të kundërvihet krahu tjetër. Sipas raportit, presidenti bëri një fushatë zgjedhore kundër partisë në pushtet me gjithë fuqinë, duke përdorur një gjuhë të ashpër ndaj socialistëve. Për sa më sipër, Komisioni Hetimor i propozon kuvendit shkarkimin nga detyrat presidentit të Republikës për shkelje të rënda të neneve 2, 4, 7, 13, 18, 45, 88 fraksion 3, 86 fraksion 1, 89, 94, 100, 102, 124, 135, 145 dhe nenit 128 të Republikës Shqipërisë. Presidenti Meta nuk u paraqit para këtij komisioni për shpjegimet e veta, edhe pse u ftua 2 herë atje duke e quajtur antikushtetuese veprimtarinë e tij. Komisioni i Venecias deklaroi në rastin e parë se shkeljet e presidentit nuk ishin të asaj shkalle sa të justifikojë shkarkimi i tij. Më pas një vendim të ngjashëm mori edhe Komisioni Hetimor. Zëdhënësi i presidentit të Republikës reagoi përmes rrjeteve sociale se zoti Meta do të ushtrojë detyrën e tij deri në korrik të vitit të ardhshëm si i vetmi institucion në mbrojtje të kushtetutës dhe interesit kombëtar. Ashtu si edhe në deklaratat të mëparshme, zëdhënësi tha se puna e Komisionit Hetimor është një farsë antikushtetuese që synon të mbuloj skandalet e zgjedhjeve. Ai theksoi se presidenti nuk shqetësohet nga asnjë vendim nul apo veprimtari antikushtetuese dhe antiligjore kuvendit një partiak që po përpiqet sipas tij me dëshpërim të shmangë vëmendjen nga debati publik për krimet e faktuara të zgjedhjeve të 25 prillit, autorët dhe frymëzuesit, tutorët dhe bashkëpunëtorët e tyre. Shkarkimin e presidentit Meta e kërkuan 49 deputetë dhe tashmë në një kohë të shkurtër disa javore, Komisioni Hetimor Parlamentar mbylli raportin në fatet e fundit funksionimit të tij. Procedura për shkarkimin e presidentit të Republikës parashikon që propozimi i sotëm i Komisionit Hetimor të miratohet në parlament nga spaku 94 vota deputetësh dhe më pas vendimi dërgohet gjykatës kushtetuese, të cilës i mbetet të thotë fjalën e fundit për këtë çështje. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.